Në heshtjen e krimeve të luftës, Izraeli po shkruan një nga kapitujt më të errët të historisë moderne me blokadën totale ndaj Gazës. OKB paralajmëron 14.000 foshnja mund të vdesin në 48 orë. Prej 2 marsit 2025, rripi i Gazës është kthyer në një burg të hapur, ku uria, mungesa e ujit dhe barnave kanë marrë jetën e të paktën 326 palestinezëve, shumica fëmijë dhe të moshuar. Sipas Al Jazeeras dhe burimeve të OKB-s, mbi 1.17 milion njerëz po përballen me uri ekstreme në atë që është quajtur kriza më e rëndë e urisë së shkaktuar nga njeriu që nga lufta e dytë botërore. Izraeli në udhëheqjen e Benjamin Netanyahut jo vetëm që ka ndaluar hyrjen e ndihmave humanitare, por ka shkatruar sistematikisht infrastrukturën jetike të Gazës. Spitalet janë jashtë funksionit, uji i pishëm është luks i rrallë, ndërsa sëmundjet infektive janë kthyer në epidemi. Komuniteti ndërkombëtar përveç ndonjë deklarate të zbet duket i paralizuar. Franca, Britania dhe Kanadaja kanë folur për sanksione dhe rritje ndihme, por asgjë nuk e ka ndalur makinën ushtarake izraelite. BE ka paralajmëruar një rishikim të marrëveshjeve tregtare me Izraelin, ndërsa SBA vazhdon të qëndrojë përmbajtur, duke mos ndërmarrë asnjë hap real. Sipas OKB-s, 14.000 foshnja janë në prag të vdekjes nëse nuk hapen menjëherë korridoret humanitare, por Izraeli justifikon bllokadën si masë sigurie për të parandaluar furnizimin e Hamasit, një argument që po përdoret për të justifikuar ndëshkimin kolektiv të një popullsie të tërë. A është kjo vetëm një krizë humanitare apo një gjenocid në kohë reale me miratimin e heshtur të një bote të lodhur e të nënshtruar?